Përshëndetje njerëz të dashur, përshëndetje, shpresoj se jeni mirë të gjithë. Desha ta bëj një video të shkurtër se jam tu ik në shtëpi dhe thash ok, nëse nuk nalem tash ta bëj atë remiken, sepse isha shumë e inspiruar nga përfundimi i kursit Transformo veten që kam bërë me njerëzit, një person doli dhe foli për një temë që jo të gjithë kanë guximin të flasin në një grup ku janë shumë njerëz ose pa marr parasysh me ndonjë terapeut ose psikolog. Thjesht janë tema që ok, nuk po duam të fol kur gjë për familje, nuk dua që flas rreth vjerrive dhe kështu i mbajnë dhe nuk kërkojnë ndihmë për konfliktet që ata kanë me personat e familjes. Për këtë arsye, desha pak ta kapi temën me të cilën shumë njerëz më kanë kërku, por ndoshta me këtë video dhe keni manifestu vetë që ju t'i kuptoni disa gjëra dhe ai personi doli tha Valentina tha kam problem me vjerën time, sepse ajo mu me përzijet në jetën time, me përzijet në çdo gjë dhe disa shpjegime që unë ja bona, dua që t'ja vjape dhe juve që ndoshta dhe ju t'ju ndimojnë, sepse ne të gjithë lidhemi me një person që do shkojmë në një familje, po mendojnë e femrat, që do takojmë, do kemi një familje tjetër dhe është kjo në fakt shumica njerëzve nuk e din se pse ndodhin disa përçamje, pse ndodhin disa konflikte mes nusës dhe nanës së djalit, partnerit. Dhe thash thjesht disa shpjegime që ndoshta ty do të ndihmojnë të ndihesh më ndryshe dhe të fillosh më ndryshe të shohësh në këto situata. Pra pyetja ishte, Valentina, çfarë të bëj, sepse ajo mu më përzihet në jetën time, ma ul vibrimin, nuk me lejon të jetoj ashtu si unë du, kështu në këtë drejtim dhe thash, kush është të nalë ty me jetu gjonat ashtu si ti danë? Dhe në atë moment ju këthy vetës dhe tha unë. Fakt jemi ne njerëz, jemi ne që mendojmë se ne duhet të bëjmë ashtu se çfarë na thojnë njerëzit e tjerë dhe pastaj fajsojmë njerëzit e tjerë, bëhemi viktima, fajsojmë njerëzit e tjerë për jo qetësinë tonë, për jo lumturinë tonë dhe mbi të gjitha më të fuqishmën që sot dua t'ja vjap është se konfliktet ndodhin brenda nesh në atë moment kur ne duam ta ndryshojmë një person dhe nuk e pranojmë ashtu si është. Në shumicën e rasteve njerëz, nonat janë ato të cilat kanë rrit ata fëmijë dhe ata fëmijë janë eduku, janë rrit, janë ushqyer nga ajo nën dhe ato mendojnë se ende duhet të vendosin ato për ata fëmijë, çka kjo ndodh të shumë prind që nuk i lejojnë fëmin të pavarësohen, nuk i shkëpusin ma heret fëmin, sepse duhet të lëshoni dikur, duhet të lëshoni a fëmin të rritet, të vendosi vetë, të ketë jetën e vetë, por konfliktin do sepse ne nuk e pranojmë një mendim tjetër ose një mindset tjetër. Këtë di sepse në jetën time unë kam pas momente në fillimet e mia kur kam dash të ndryshoj këtë familjen sepse unë kam kuptu disa gjëra ma ndryshe dhe konflikti ka qenë brenda meje sepse unë kam dash ata të jenë ma ndryshe se sa janë. Po ashtu edhe me nanën e cila thash ok, nëse është vibrimi i qëllimit sajna i mirë, atëherë ti jete përjetu këtë situatë si negative sepse mendon se ajo ty nuk është të lanë me jetu e qetë, vetëm se ajo e ka një mendim për një situatë ose një gjë, dhe ti mendon se duhesh me e marë, vetëm se është x personi, dhe në fakt prap je ti ajo që nuk jetë e lanë vetën me jetu e qetë, ti mere mendimin e dikuj, po prap jeto ashtu si ti danë. Ti është lene ajo mendon se ashtu një person është atë që bindur në një realitet vetin, në një film që e ka vetin dhe mendon se kështu është më e mira për ty dhe qëllimi i shumë nanave nuk është negativ njerëz. Qëllimi i shumë nanave nuk është i keq. Për këtë arsye nuk duhet i shumë nanave natyrisht, sepse ka disa që bëjnë me qëllim gjëra, por i shumë nanave
ndalo, reflekto dhe shiko, a ashtu të të mësu që me tregu sa jo din ma mirë, ose me të ndimu ty edhe fëmijën e vetë. Dhe për këtë arsye njerëz, unë them se shumë nana kanë qëllimin e mirë në këtë aspekt. Dhe thjesht te ti është që ti t'ja pranosh atë mendimin e saj, t'ja pranosh atë person ashtu si është. Dhe jo të mundohesh ta ndryshosh sepse mos akceptimi yt i atij personi sepse ajo duhet të jetë ndoshta duhet të mendoj si ti, duhet të bëj si ti dhe duhet të jetë ndoshta si ti, krijon konflikt brendshëm ty me ta. Leni njerëzit aty, kur pyesin njerëz çfarë më bën me njerëz negativ, e para është mos i shiko si njerëz negativ. Sepse ti krijon negativitetin veti. Dhe ma e fuqishme është pyte vetën, cila pjesë negative imi apo e shef këtë person negativ. Kjo është hala ma e fort. Sepse atëherë do shikosh se disa gjona i kemi ne në vete, disa gjona jonë aty brenda dhe kjo është reflektimi ma e fuqishme dhe transformim për ty, sepse pastaj ti do fillosh të shofesh me pjesën tjetër të mirë të ndën dhe do shduket ajo tjetra me ko. Nuk të ban, unë ju thash njerëzve të kursi, ju jeni aq të lirë sa që mendoni se nuk jeni. Ju jeni aq të lirë sa që merrni me besu se nuk jeni të lirë. Leni njerëzit tjerë, lene, mos u viktimizo, ti je ai personi që do zgjedhësh dhe duke ndryshu natyrisht vetën tënde, ata njerëz do ndryshojnë në realitetin tënd. Ose disa njerëz nuk do i shofë shpesh, ose do i takosh vetëm kur janë ata mirë, janë në vibrimet lartë, a njerëz këtë ma ka vërtetu mu jeta ime dhe gjitha këto mësime që i kam bërë gjitha këto vite. Kuptoni njerëz se ajo është nana e bashkëshortit, është nana e ti, dhe disa nana nuk mund, sidomos ka shumë femra gjenerata nenave tona, të cilat nuk i kanë jetu jetën që ato kanë dashtë, nuk janë të plotësume, dhe gjithmoni ka kontrollu dhe ka tregu dikush se si duhet ta bajnë ose çfarë të bëjnë dhe ato e bëjnë të njëjtën me ty. Dhe natyrisht është konflikti sepse ta gjenerata e re jeton më ndryshe dhe janë më ndryshe. Dhe kjo është mos kuptimi i dy paleve, ti nuk e kupton ata dhe ajo nuk të kupton ty. Por dikush duhet të filloj të ta zbut situatën, ti shof gjanat ndryshe kur ti shikon ndryshe. Ndryshon. Ndryshon ajo që ka ti shikon. Dhe njerës të dashur, edhe unë kam kalu disa gjana, edhe unë i kam kalu disa, por i kam pasë e janë edhe të unë. Tjetra është gjelozia, sepse shumë femra, kur lidhen me një partner, e duan atë për veti, kryojnë varsi, sepse mendojnë që ato nuk munden me jetu pa atë përsan, kryojnë varsi, që ka varsia dashuria janë komplet dy gjera të ndryshme, falni për zhurmën, por vërtet më desh më nërë këtu zëpërtyshe, atë nuk e kisha ba ma këtë video, se duhet të jetë nga momenti. Dhe njerëz të dashur, ndaloni dhe reflektoni me vetën pse i keni disa gjëra në realitet. Sepse mua më ka ndryshu, vërtet më ka ndryshu. Me të njëjtit njerëz që përpara i kam pas disa konflikte, nuk i kam. Sepse unë i kam pranu, i kam akceptu, ashtu si ata janë dhe i lejoj. Okej, më jep dhe njerë dhe një këshil, e marë dhe tjetra është njerëz të dashur. Kur donë me të regu se si, okej, thujësia kishe e boti, merë mendimin. Por ti nuk e nevoj me përdojrë pa tjetër, nëse ti e din ma ndryshe dhe e din se ajo se si ti e din ty të shërben në jetë, atër lene. Por mos e kritiko, mos e paragjiko, mos o mundo të ndryshosh, sepse vetëm sepse ti me ndonë ma ndryshe. Tjetra njerëz, një gjo shumë të fëqishme që ju thash njerëzve, kur ma heret ka reagu dikush dhe unë kam folë, dhe më thonë, është ka skalu situata, kanë fillu dy palet, janë fut në ego, dhe unë e them pa keq kuptime, sepse nuk janë vërtet të gjithë njëj, por e ka dhe asë njërë që vërtet nuk dojnë me ndryshu, nuk dojnë me bo kur gjamë vete, lene aty, por ti mos u merë me ta, mos u merë me ta, mos u merë thjesht me disa gjëra që nuk të pëlqejnë ty, dhe mentori im thot, kur ti nuk e marë këtë shembol nana, për e marë njerëzit në përgjësi, kur ti diskuton me një idiota, të rbohen dy idiota. Dhe vërtet njerës ka ndohë, kur e ndoshtë në një pjestari familjes,
ka orë me qëllim që me i kundërshtu gjitha gjona që unë i baj, ose ka fillu ndoshta edhe me... Ka fol diçka me qëllim që me më lëndu mu dhe njerës të dashur, një gjo shumë fuqishme ja vjap sot. Heshni, a është ma me rëndësi ata njerë që nuk i kanë në kontrol vetën, ata njerë që janë shumë në ego, ata do fillojnë të konfliktin, do fillojnë të mbrojnë vetën, do fillojnë të tregojnë se une e kam me drejt dhe kush don me pas me drejt, ego don me pas me drejt. Por vërtet njerëz, vini të një pikë që thoni, a du me pas me drejt, a du me jetu në paq. Sepse ky person ashtu kështu, ashtu po ashtu, dhe sa do që unë flasë, nuk e shef ata, nuk e ndëgjon farë ata se qëfar flasun, dhe unë e zgjedhi paqen, dhe në disa raste, unë kam zgjedh të hesht, dhe ai personi tjetër ti ndëgjoj fjalët e veta se çfarë ka fol. Sepse kur ti flet, nuk e lejon ata me reflektu dhe me pa, i vjen sikur eho, i vin fjalët e veta se çka është të fol, i vin në kokë prapë, ndëgjon veten, fillon me ndëgju veten se çfarë është duke fol dhe pse është tu i fol ato njerëz. Kjo është shumë e fuqishme. Ka ndodhur disa herë që unë thjesht i kam vërejt, e kam ditë se janë të bërë me qëllim, nga dhimbjet e veta, nga pasigurit e veta, nga gjelozira dhe emocionet, vibrimi të ullët, dhe thjesht kam hesht, dhe me hesht i kam dimu shumë. Sepse ta kanë vërejt vetën se qëfar kanë folë, dhe njerës të dashur, ju nuk mund të ndryshoni njerëzit tjerë, ju mund të ndryshoni vetëm vetën, dhe besomni, kur ndryshoni ju vetën, ata njerës kanë me ndryshu në realitetin e juve. Por do ketë gjithmon njerës që nuk do ju pëlqejnë, dhe është okej, asnjëherë, unë thash në një seminar në Zvicër, thash, nëse unë filloj të i përshtatëm gjithve, më kanë shkru në fillim, do të ta përmisosh oratorin, do të flasësh me gramatik, do të flasësh kështu, njëherë i përshtatëm këti, nesër dikuj tjetër, nesër këdhehet një person tjetër dhe më thotë, Valentina, ti mu po më pëlqenë shumë ashtu si po fletë, ti je vetvetja, je shumë e thjeshtë, fletë nga momenti, fletë gjanat nga shpirti, mu ashtu më pëlqenë, s'ke nevoj më bo dikush tjetër, prapë atër do të mu këthi unë si kjo, kështu që njerës, ini vetvetja, jetoni ashtu si ju doni, merë një këshila, natyrisht se në mësoj njerëzit tjelë se si me jetu, dhe marim bindje, por merë një bindje nga njerëzit që janë shembuj për juve, dhe leni këta, mos i shikoni si negativ, janë njerëz në dhimbje, janë njerëz që mendojnë se ashtu është ma mira për ty. Dhe shpesh herë, si që thashtë të kënenat, qëlimi është pozitiv, qëlimi, nëse qëlimi i saj është pozitiv, nëse qëlimi i saj është i mirë, dhe ajo mendojnë me të ndimu ty me ata. Atër, pse gjithaj konflikt, pse gjithaj jo kundështim, mos shkoni njerëz, mos shkoni me fol në tek njerëz se i pse i sforconi, i rritni problemet, i rritni gjona duke i bisedu, ose me shoqe, ose me dikan, por shpesh her njerëz e shumë e lehtë e thjesht me bisedu me atë personin. I thonë, qa është ajo që po të pengon, qka unë mund të bej për ty, ose qka është ajo që ti me ndonë se mund është me i bo. Nga njerë njerëz, jo nga njerë, por shumë herë, mungon vetëm një bised që mundet me zgjedh, shumë, gjana, ulluni dhe bisedoni, pse sillesh kështu me mu? Po gjithmon njerëz janë, ata njerëz të zilet janë të lëndun që lëndoj njerëzit tjerë, dhe janë njerëz të paplëcum, njerëz që se kanë jetu jetën. Dhe unë ka orë momenti, kam thënë mami ti, mami, babi ju du shumë, por unë kam zgjedh ma ndryshe. Dhe unë jam tash e rritur, unë zgjedhi për veti, unë vendosi për veti, unë i marrë mendimet, ndoshta, okej, gaboj, erdzohem, qohem, mësoj. Dhe kjo është njerëz, vërtet, kjo që ju thash, leni njerëzit të ti ndëgjojnë fjalët e veta që i flasin, sepse fillon momentum, fillon mbrojtja egos, njerëzit të ajnë ego, tin ego, dhe atër skalon, fillon ajnë momentum dhe nuk zgjat pastaj me orë, dhe ku i bandam vetës, sepse ti i mbanën vetë ato emocione, dhe ato emocione aktivojnë hormonet jo të mira në trup, që helmojnë trupin të ndë, nëse këtër kohën jeton ashtu, atër vërtet damton vetën, leni njerëzit tjerë, mos i shiko si negativ, shikimi negativ në tatë si e ty emocion negativ, dhe shpresoj se dikane kam ndihmu me këtë
me këtë video kuptoni njerëzit tjerë kuptimi e dashuri, pranimi e dashuri, çdo kundërshtim në lidhjen e gjanash që ne nuk i pranojmë njerëzit ashtu si janë, nuk i lajmë ashtu si janë. Dhe nuk mundesh me zërë me mësu askan. Askan nuk mundesh me mësu me zërë. Nëse ai personi tjetër nuk është i gatshëm, i marr disa gjana. Të ketë kohë, neni dhe ti bani, ata do qeshnë, ata do reagojnë në fillim nga frika, nga... Do shta që mendojnë ata se kjo nuk është dura për ty, ose pa marrë parasysh, do reagojnë për ti, bënë sepse ti e din, ka do në shku, ti e din, se qëfar do me zgjedhë për vete, ti e din, dhe kjo është njerëz askush nuk ka fuqin bine nëse ne nuk ja japim fuqin. Ju përqafoj shumë, sepse është një temë e gjerë dhe mund t'las me orë, ju uroj një ditë të mrekullueshme njerëz, jetë të mrekullueshme kur kuptoni se nuk ka njerëz tjerë, je vetëm ti dhe manifestimet e tua dhe mënyra se si ne i shohim gjërat atëherë keni kuptuar shumë, do jetoni në pa, do jetoni të lirë, se askush nuk ju iriton, ju lejoni dhe askush nuk është në trupin e juve, ju thjesht i veti e aktivoni duke i pa gjanat ashtu, duke i perceptu gjanat ashtu, duke luftu me disa gjana jashtë që ju nuk i pranoni. Njerëz të dashur, ju uroj shumë paq, dashuri, natyrisht uroj që sa më shumë njerëz të vetëdijsohen, të pranojnë njerëzit tjerë, të kuptojnë, të kuptojnë njëri tjetrin, të pranojmë dhe të mos kemi lufta brenda vetës, dhe thjesht përsëri të zgjedhim jetën ashtu si ne duam. Ju përqafoj shumë.